Një atentat me armë zjarri tronditi mbrëmë qytetin verior të Shkodrës, personat të pa identifikuar ende, ekzekutuan me armë zjarri 19-vjeçarin Erjon Xhenje. Policia e Shkodrës në një njoftim zyrtar bën të ditur se në lagjen Guerrile është gjetur një motorciklet duke u djegur dhe një armë zjarri pistolet që dyshohet se është përdorur nga autorët. Por për më shumë do t'i themi tani me gazetarin ton në Shkodër, Todor Gjerga. Todor, mirëmëngjes. Cilat janë detajet e fundit nga ngjarja e mbrëmshme? Atëherë, Esmeralda, duhet të thënë që të paktën janë detajet të zbardhura deri tani sa i takon atentatit të mbrëmshëm ndaj 19-vjeçarit Erjon Xhenje, i cili mbeti i vrarë në lagjen Kiras në pak rreth 500 metra nga banesa e tij. Dua të thënë që në momentet e fundit personi ka qenë duke pirë kafe në ambientet e lokalit, ku më pas persona të pa identifikuar me motorciklet janë afruar dhe kanë qelluar në afërsitë e tij me armë zjarri pistolet. Të paktën në trupin e viktimës janë gjetur 5 plumba, të cilat dyshohet i kanë shkaktuar dhe vdekjen. Më pas autorët e dyshuar, të paktën sa kemi marrë vesh derm tani, janë më shumë se një person, pak të në dy persona po oltonin me biciklet, me motorciklet, më falni, dhe janë larguar në drejtim të lagjes Guerrile, ku aty dyshohet që dhe të këndjekur motorcikletën e tyre, dhe në afërsi të motorcikletës është gjetur dhe arma me cilën dyshohet të ketë ndodhur krimi. Në fakt, dua të thënë që e gjithë zona është e pajisur me kamera sigurie dhe policia me njëherë ka bërë të mundur sekuestrimin e këtyre kamerave për të bërë të mundur për gjetur dhe identifikuar autorin apo autorët e mundshëm të kësaj ngjarje. Një ngjarje që duhet të thënë shumë e rëndë për vetë faktin që një 19-vjeçar vritet në qytetin e Shkodrës. Gjithashtu duhet të thënë që viktima 19-vjeçari banonte në afërsi të lagjes me cilën është vrarë dhe pak ditë më parë zoti Cekorja, dhe dyshohet që edhe kjo mund të jetë një indicie, pasi këto dy persona mund të kishin njohuri me njëri tjetrin dhe mund të ketë shkak për të dyshuar që ngjarjet mund të lidhen me njëra tjetër. Por deri tani dua të thënë që nga policia e Shkodrës ka pasur disa të shoqëruar personat e cilët ndodheshin në lokal për të marrë në pyetje nëse kanë arritur të njohin apo të kenë ndjeni rreth ngjarjes. Por deri në këtë moment këto persona janë liruar sërish pasi nuk ka asnjë të dhënë rreth autorit. Teodor, ndonjë informacion nga familjarët? Nëse kanë pasur dyshime, kanë pasur problematika, dyshonin se mund t'i kanë nëse diçka e keqe djalit të tyre? Në fakt, duhet të thënë që nuk ka pasur një informacion tek familjarët të cilët dyshonin apo ruheshin, pasi nëse do të ruheshin atë orë, ai nuk do të gjente në lokal duke pirë kafe krejt i qetë. Po ashtu dhe jati në momentin që kam bërritur në vëndin e ngjarjes, totalisht të shokuar nga ngjarja që kishte dhe me lotë në sy, gjatë diskutimeve që ka pasur dhe me policët, ai shprehej vetëm për një fakt, pasi djali i tij nuk ishte pasur asnjëherë konflikt, por vetë me gjërat që mund të kenë ardhur, mund të kenë ardhur nga kushërit e tij. Të paktën këto kanë qenë bisedat që babai i Erjonit me lotë në sy bënte me policët në momentet e para, kur ajo mësua me faktin që i birë kishte ndruar jetë si pasoj e atentatit. Paktën kjo është edhe pista vetë me hetimit, derën këto momente, paktën zyrtarisht ku po hetohet, ku disa rreth 2 vite më parë Asar Xhenje është akuzuar për një atentat të mbetur në tentativë ndaj një personi tjetër, dhe ky person është kushëri me viktimën e ditës së djeshme dhe dyshohet që mund të ketë një lidhje. Ky mund të jetë fakti një hakmarrje mundshme ndaj kushërisë të tij rreth kësaj ngjarje. Por kjo mbetet vetëm një pistë hetimi, pasi në Shkodër flasin dhe për pistat e tjera të cilat mund të ketë ndodhur ngjarja, por paktën zyrtarisht është vetëm kjo deri në këto momente. Çfarë po ndodh me Shkodrën, Teodor? Duket se shumë ngjarje një pasnjëshme po e trondisin këtë qytet verior dhe duket se
Zbardhja e këtyre ngjarjeve vazhdon të mbetet ende sfidë për policinë. Për te sfidës për policinë, duhet thënë që para se policia të dokumentoj një ngjarje të rëndë në Shkodër, më parë e gjithë Shkodra e merr vesh dhe në çdo kafe, në çdo lagje, në çdo vend ku ka biseda mes qytetarëve, duhet themi që ngjarjet të zbardhen dhe e ka një identitet autori, ndërsa sa i takon policisë, në luftën mes bandave në Shkodër, duhet themi që janë zero ngjarjet e zbardhura dhe personat e arrestuar për këto ngjarje. Gjithmonë në rast se ka një vrasje, gjithmonë ka reprezalje nga policia në banesat e këtyre personave, kontrollet e shtuara, pranitë të forcave rënëa, vetëm spektakël dhe në asnjë rast nuk ka persona të ndaluar apo të arrestuar. Kjo është një ecuri që të paktën ka mbi 4 vite, të cilët po vazhdon kjo mund themi kjo luftë në qytet mes bandave, mendalesa të pakta, por sërish dhe nëse bëjmë një bilanc se sa ngjarje ka të zbardhura nga policia shtetit rreth këtyre vrasjeve, mund themi që deri tani janë zero persona të arrestuar, vetëm persona të cilët dyshohen apo që janë shpallur në kërkim, sikur ka njohuri për këtë ngjarje. Asnjë ngjarje nuk është e mbyllur, e zbardhur dhe me autor konkret. Mirë, falenderoj Teodor për këtë informacion që përcove në studion tonë.